Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me lajmet kryesore të këtij edicioni. Ilir Meta është i gatshëm të jetë i pranishëm në Komisionin e Venecias në 11 tetor, kur të shprehet opinioni për të, kreu i shtetit u shpreh sigurt se do të jetë në presidencë deri në përfundim të mandatit të tij. Pas takimeve të zhvilluara në Tiranë, përfaqësues të Komisionit të Venecias e kanë një ide nëse presidenti Meta ka shkelur ose jo ligjin duke anulluar datën e zgjedhjeve. Opinionin do ta japi në 11 tetor. Partia Demokratike denoncon me prova manipulimet e zgjedhjeve të 30 qershorit të evidentuara sipas saj edhe në raportin final të OSBE-Odirit. Demokratët thonë se kutit u mbushën me flet pavull dhe me vota të pavlefshme. Çekia do të shqyrtojë brenda një muaji tërheqjen e njojës për pavarësinë e Kosovës. Presidenti çek Miloš Zeman i tha homologut serb në Beograd se nuk e kishte qef Kosovën. Reagon Haradinaj anulon vizitën në Prag. Do nisim mëngjesisht me lajmet. Pas takimeve të Komisionit të Venecias, presidenti i Republikës ka dalë përpara mediave duke thënë se do të qëndrojë në zyrë deri në ditën e fundit të mandatit të tij. Ilir Meta komentoi me skepticizëm deklaratat e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për shanse për të hapur negociatat në datën 18 tetor dhe shtoi se nëse kjo do të ndodhë, ai do të dekorojë kryeministrin Edi Rama. Pas takimit me delegacionin e Venecias që erdhi në Tiranë të mbledh të dhëna mbi shkarkimin e tij, Ilir Meta është i bindur se do të qëndrojë në zyrë deri ditën e fundit të mandatit. Nuk ka asnjë shans dhe si mundësi që Ilir Meta të dalë përpara 24 korrikut 2022 nga ky institucion. Debatin politik në vend dëshiron ta spostojë diku tjetër. Sidomos median të mos bjerë viktime kësaj propagande, sepse presidenti 11 tetor është i gatshëm të shkojë në Komision të Venecias, por të merren gjithë me 18 tetorin, se çdo bëhet me 18 tetor për Shqipërinë edhe për shqiptarët. Vet distancohet nga sjelljet qeveritare. Sepse jetojmë në dy shtete njëkohësisht. Në shtetin e propagandës edhe në shtetin e së drejtës. Unë besoj se përfaqësoj shtetin e së drejtës. Jo pak i habitur është Ilir Meta nga deklarimet optimiste jo vetëm të Ramës, por edhe të Bashës për hapjen e negociatave. Kemi dëgjuar nga dy palët që situata është pozitive, që do të çelë negociatat, që do të ketë më në fundit datë për negociatat. Kemi dëgjuar nga ana e mazhorancës, lajme kaq të mira. Kënaqësi të dëgjonim edhe nga ana e Partisë Demokratike, që do të çelen negociatat, do të kemi datë 18 tetor. Ju dini që presidentin e keni nga vendi i Irakis, kështu që nuk ka se si të trëmbet gotës shampanjës. Kreu i shtetit nuk i kursen ironit, kur thotë se në 30 qershor fituan të gjithë. Arot gjithë u kënaqën, gjithë u gëzuan. Një palë fitoi në mënyrë plebiscitare 61 bashki, 100% këshillat. Pala tjetër fitoi 80% apo jo. Të gjithë tani po takohen 18 qershor, të lumtur, 18 tetor, presim lajme të mira. Presidenti vetëm shampanja e ka ngelur, po pret që t'i japin ata. Dhe në këtë proces është gati t'i japë Edi Ramës gjithçka ka në dorë. Unë t'jem xheloz. Unë t'i jap dekorat Edit datë me 8 tetor, vetëm ai të marrë datën e çeljes negociatave Shqipërisë. Ai le mos e pranoj. Kështu që dekoratën bëni gati, ceremoni këtu, ai dash të vi, dash mos vi. Se është bile dy dekorata e takojnë edhe si kryeministër, edhe si ministri jashtë. Zotit Basha nuk i jap dekorat se ai ka braktisur institucionet tjetër. Ka gjë tjetër. As Monikës se i ka dhënë besën Lulit, kështu që jemi në rregull. Sfida presidenciale ngele hapur deri në 18 tetor, datë kur Këshilli Evropian do të japë një verdikt për të çelur ose jo negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë Komisioni i Venecias do të japë në 11 tetor një opinion nëse presidenti Ilir Meta ka shkelur ose jo kushtetutën me vendimin për të anuluar zgjedhjet e 30 qershorit. Pas takimeve që zhvilluan për gjatë 2 ditëve në Tiranë, kreu i delegacionit të Komisionit Venecias deklaroi se e kanë një ide mbi lishmërinë ose jo të vendimit të kreut të shtetit.
nuk mbyllën vetëm takimet e fundit, por edhe gojën, duke mos pranuar të nxitohen të dalin në përfundime. Jemi të kënaqur me takimet e zhvilluara në Tiranë. Kemi marrë informacione të mjaftueshme lidhur me atë që kërkoni. Konkluzionet tona do t'i dorëzohen Komisionit Hetimor të ngritur për këtë çështje më 11 tetor. Nuk kanë qëndruar kaq gojëmbyllur deputetët Ulsi Manja dhe Rudina Hajdari, veçanërisht përfaqësuesi e opozitës parlamentare, që tregohet e drejt për drejt mbi çka i është kërkuar në takim. Atëherë Komisioni i Venecias ishte tepër i interesuar për situatën politike në vend. Në fakt, pyetjet që ata bën nuk ishin shumë pyetje teknike, por më shumë pyetje politike, se çfarë po ndodh, por duke parë që kemi një vakum shumë të madh institucionesh dhe është edhe vështirë për ta për të dhënë një opinion të qartë për momentin, por ata deklaruan që janë thjesht duke marrë informacion rreth situatës në vend. Një informacion mbi takimin që kanë zhvilluar këtë të mërkur ka shpërndar në rrjetet sociale edhe kryetari i Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit. Ndam pikpamjen që Komisioni Hetimor dhe Komisioni Venecias do ta trajtojnë këtë rast në aspektin ligjor, duke u nisur nga parimet dhe standardet më të larta profesionale dhe kushtetuese dhe me objektivitet maksimal, me qëllim vendosjen e një tradite juridike parlamentare të parën në llojin e vet për Shqipërinë. Gjatë qëndrimit në Tiranë, delegacioni i Komisionit të Venecias zhvilloi takime edhe me presidentin e Republikës, kryetarin e Kuvendit, kryeministrin Rama, përfaqësues të mazhorancës dhe opozitës brenda e jashtë parlamentit. Mendimin e fundit ja morën shoqërisë civile. Konkluzionet e Komisionit të Venecias do të qartësojnë edhe idetë e Komisionit Hetimor për kontrollin e likshmërisë së veprimtarisë së kreut të shtetit. Opinioni i ekspertëve të huaj do t'i bashkëngjitet dhe raportit final që do të votohet nga parlamenti. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte mëngjesin e sotëm në zyrën e kreut të shtetit Ilir Meta. Takimi mes tyre ka zgjatur rreth 40 minuta dhe është i pari për këtë stint të re politike. Kriza politike në vend dhe iniciativa e Kuvendit për shkarkimin e presidentit kanë qenë temë bisedës mes Metës dhe Bashës. Takimi vjen një ditë pasi kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi deklaroi se forca e saj politike ishte gati për zgjedhje me apo pa Ramën kryeministër. Takimi Basha Meta ndodhi një ditë pas takimeve që zhvillojnë Tiranë, delegacioni i Komisionit të Venecias, të cilit i është kërkuar një opinion nga Komisioni Hetimor Parlamentar i ngritur për shkarkimin e presidentit. Ndërkohë Partia Demokratike ka denoncuar me dokumenta dhe pamje filmike parregullësitë e konstatuara sipas saj në zgjedhjet e 30 qershorit. Partia Demokratike ju përmbajt paktit me Odir për të mos nxjerrë dokumentat dhe provat e saj për zgjedhjet e 30 qershorit. Kur raporti vëzhguesve ndërkombëtar është tashmë publik, ekspertët për zgjedhjet në PD Oert Bylykbashi dhe Ivi Kaso nxorën fakte dhe prova nga ndosja që partitë opozitare i dorëzuan OSBE Odirit. Ish drejtuesi i Komisionit për Reformën Zgjedhore Bylykbashi deklaroi se shkeljet e konstatuara në zgjedhje ishin disa. Shpeshherë, fletët votimit janë marrë në grup dhe nuk janë numëruar veç. Vendoseshin mbi tavolinë dhe hiqeshin pa u numëruar. Fletë votimit të cilat janë numëruar jashtë kamerave të numërimit që është një detyrim për transparencë që ka kodi zgjedhor. Janë plotësuar fletë votimi bosh në tavolinat e numërimit. Ditët që pasuan 30 qershorin shndruan zyrat e Partisë Demokratike në një institucion monitorimi ku pasi morën pamjet filmike në KQZ të procesit të numërimit të votave, u analizuat çdo flet. Nga analiza rezultoi se edhe vullneti i qytetarëve që kërkuan të nxjerrin votën e tyre të pavlefshme u deformua. Është manipuluar numri i votave të pavlefshme dhe votat e pavlefshme të cilët nuk janë deklaruar si të tilla janë transferuar kryesisht Partisë Socialiste në atë KZZ. Për sekretarin zgjedhor në PD, shkeljet e konstatuara nga komisionerët e Partisë Socialiste nuk janë thjesht çështje teknike, por rrezojnë të gjithë procesin. Numërimi në grup i fletëve të votimit ose numërimi jashtë prezencës kamerave të fletëve të votimit është një proces totalisht i palishëm
që bën nul jo vetëm rezultatin dhe tabulimin e atij rezultati në një qendër votimi përkatës, por gjithë procesin e votimit dhe të administrimit të vullnetit të zgjedhësve në një qendër të caktuar votimi. Demokratët nuk i kanë kursyer akuzat në drejtim të prokurorisë së përgjithshme, e cila sipas tyre edhe përse me dokumenta dhe pamje filmike që vërtetojnë manipulimin e procesit, hesht dhe nuk vepron përballë një krimi zgjedhor. Rëzohet një tjetër dekret i presidentit Republikës. Komisioni Medias rëzoi sot me votat e mazhorancës dekretin që ktheu në kuvend ligjin për Akademinë e Shkencave. Nga grupi ekspertëve, zoti Skënder Gjinushi nuk është i pranishëm. Duket se vetëm kryetaria e Komisionit të Medias u interesua për praninë e akademikut Skënder Gjinushi, e në mënyrë të veçantë shprehu mospëlqimin për praninë e numrit 2 të Akademisë së Shkencave Vasotola. Por nëse ligji ka për qëllim dekompozimin e Akademisë së Shkencave, vetëm ju do të ishit i pranishëm këtu. Nuk e di asnjë termin për shtatën dekompozim që përdoret zakonisht për produktet bujqësore. Nga masërëja janë të pranishëm, zoti Erzen Tona? Kështu nisi diskutimi i dekretit të presidentit mbi rishqyrtimin e ligjit për Akademinë e Shkencave. Kryetaria e këtij komisioni Fatjona Dimitri ishte i vetmi zë kundër që kërkonte sqarime e ngrinte gishtin ndaj atyre që i konsideronte fajtor të hartimit të ligjit. Deputetët iniciator nuk janë pranishëm? Nuk e kuptoj? Zoti Tole, cili është autori vërtet i këtij projekt ligji, është zoti Gjinushi, së bashku me ju apo deputetët iniciator? Unë jam një prej përfaqësuesve të grupit nismëtar. Nëse në këtë seancë që kemi sot për diskutimin e kthimit të dekretit të presidentit për kthimin e projekt ligji për Akademinë e Shkencave dhe nuk është kërkuar këtu që të jenë përfaqësues të tjerë të grupit nismëtar, Do të lutesha vazhdo me procedurën ligjore dhe të rregullores, vazhdo me pyetjet. Pastaj, merr diskutimin, pyet e këshilltarin edhe të komisionit dhe këshilltar jashtëm. Jo, juve thoni kështu që nëse nuk na dekreton presidenti, nëse presidenti se dekreton kryetarin e Akademisë së Shkencave, ai vetë shpallet. Kështu thoni ju. Hajta vetë shpallin, ne një ministër diktature. Duke falenderuar akademikët dhe të gjithë të pranishmit që edhe ne të mbajmë qëndrimin politik përderisa kemi marrë përsipër të qeverisim të vend, duke votuar për rrëzimin jo të presidentit të këtij dekreti. Faleminderit. Prap politika do udhëheqë shkencën. Prap bujar. Po. Vazhdo. Zëvendës kryetari i Akademisë së Shkencave sqaroi se zgjedhja e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë ishte mos e rregullt dhe nuk ka shkelur asnjë ligj. Dhe ne nuk kemi një kontestim apo një vendim ligjor që ti konsiderojë ato zgjedhje të palishme, përkundrazi. Janë zgjedhjet më model të kryera deri në me pjesëmarrjen e 43 nga 44 akademikëve. Çfarë zgjedhje model më zoti Tole, kur aty kanë votuar persona me moshë të madhe, persona që nuk e kanë të drejtën e votës. Debati mes numrit 2 të Akademisë së Shkencave dhe numrit 1 të komisionit vazhdoi edhe pasi Fatjona Dimitri sugjeroi se komisioni hetimor do të ishte zgjidhja më e përshtatshme për veprimtarinë e kryer nga institucioni numër 1 i shkencave në Shqipëri. O zoti Tole, ky lloj ligji sjell restaurimin politik apo akademik të Akademisë së Shkencave, sipas jush? Zëra kryetare, me që më pyetet edhe një herë për akademikun e nderuar Skënder Gjinushi. Ai ishte antar i Akademisë së Shkencave në vitin 88. Pra, së bashku me Ismail Kadaren dhe Luan Omarin janë 3 akademikët e vetëm të antarësisë sonë të cilët i përkasin para viteve 90 dhe sigurisht janë futur aty për meritat të shquara. Ai është futur për arsye të le të themi talentit që ka në fushën e matematikës dhe të punimeve që ka bërë në atë fushë. Atëherë kush është pro dekretit të Pa surpriza, dekreti i presidentit rrëzohet nga 12 votat e antarëve të komisionit. Kundër? Ndërsa punimet në rrugën Tiranë-Elbasan kanë prekur fundin me rehabilitimin e shëmbjes në Ip, kompania greke Kopri Aktor që udhëhoqi punimet po lë një mal me borxhe ndaj furnitorëve të saj. Parat janë diskutuar më së shumti gjatë ndërtimit të rrugës Tiranë-Elbasan e vazhdojnë të jenë kur e fjalë pasi bizneset dhe furnitorët kërkojnë borxhe tek ndërtuesi, kompania greke Kopri Aktor. Sipas të dhënave nga bilanci i kompanisë për vitin 2018, detyrimet e kompanisë ndaj të tretëve arritën në 5.1 miliard lek në fund të vitit kaluar, ose 42 milion euro. Detyrimet janë të fokusuara në 2 zëra të pagueshme ndaj furnitorëve mbi 2 miliard lek
dhe 3.1 miliard lek për debitor dhe kreditor të tjerë. Borxhet e kompanisë janë të pasqyruara edhe në ekstraktin në qendrën kombëtare të biznesit, ku shihet që nga maj i vitit 2018 deri në shtator të këtij viti, ka 19 urdhra nga përmbarimi që kërkon bllokimin e llogarive dhe aksioneve të kompanisë deri në shlyerjen e detyrimeve. Duke vëzhguar listën e sekuestrave, ajo që bie në sy janë fatura të pashlyera nga Kopri Aktor ndaj kompanive që janë furnizuar me mallra dhe shërbime, apo dhe mos pagim kredie. Grekët e Aktor ndërtuan të vetëm tunelin që përfshihet në projekt, ndërkohë që për lotin e parë që nis nga rrethrotullimi i Teg deri në hyrje të tunelit dhe për lotin 3 që nis nga dalja e tunelit deri në Elbasan u bashkua me kompaninë Kopri. Kompania Aktor përfundoi në kohë rekord tunelin e Krabës, i cili kushtoi 8.3 miliard lek, por për 2 lotet e tjera u fut në garë së bashku me kompaninë Kopri, por akoma dhe sot s'ka një bilans përfundimtar se sa ka shkuar kostoja e këtyre 2 loteve. Rruga e re Tiranë-Elbasan, me gjatësi 27 km, nisi të ndërtohej në vitin 2011 me një kosto 260 milion euro. Afati për përfundimin total të punimeve ishte viti 2015. Për një shembje që ndodhi në IB, kërkoi rishikim të projektit dhe kosto të reja. Për 2 vite ekzaminime dhe negociata, qeveria shqiptare u detyrua të marrë edhe 2 kreditë të tjera shtesë për përfundimin e rrugës, me vlerë 51 milion euro, duke e çuar koston në total në mbi 300 milion euro. Policia e Shtetit ka publikuar bilancet për aksionin kundër informalitetit. Drejtori për krimet ekonomik dhe financiar Lutfi Mingjozi tha se 348 drejtues biznesesh janë proceduar për shkelje të detyrimeve tatimore të pashlyera. Rreth 1700 subjekte u kontrolluan në kuadër të aksionit anti-informalitet. Drejtori për krimet ekonomike e financiare në Policinë e Shtetit, Lutfi Mingjozi, ka bërë të ditur bilancin e aksionit të gjerë kundër informalitetit që ushtri gjatë verës në disa prej sektoreve kyç. Në shkallë vendin u ushtruar kontrolli në 1764 subjekte biznesit të ndryshme, ndër të cilat 892 shërbime vend pushimesh, 703 lokale në Bregdet, 321 hotele, 80 subjekte hidrokarburesh, 55 ndërtime paleje, janë proceduar penalisht 348 administrator të subjekteve të gjetura në shkelje. 39 persona janë arrestuar e ndaluar për veprat penale të fshehjes së të ardhurave, mos lëshimit të kuponit tatimor dhe ushtrimit të aktivitetit tregtar të paligjshëm. Nga hetimet nuk kanë shpëtuar as punonjës të administratës vendore dhe qendrore. Janë proceduar penalisht në këtë proces edhe 64 zyrtarë të administratës për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, ndër të cilët 42 janë nën punës bashkisht, 9 nën punës të sistemit fiskal, 8 në punës të drejtorisë rajonale dhe 5 në punës të inspektoriatit të monitorimit territorit. Aksioni anti-informalitet, sipas Mingjozit, pati një impakt edhe tek pushuesit e shumt veror që zgjodhen Bregdetin shqiptar. Sipas tij u liruan afërsisht 40.000 metra katror hapësirë publike që ishin zaptuar në mënyrë të jashtëligjshme. Për lirimin e hapësirave publike të zëna në kundërshtim me ligjin në vijën bregdetare, në shkallë vendi nga ky operacion u liruan 55 hapësira me rreth 40.000 metra katror. 62 subjekte u proceduan për ndjekje penale, se dhe u sekuestruan 6.700 shezllon dhe 3.200 çadra. Në fund, Mingjozi theksoi se fokusi i departamentit që ai drejton do të jetë mbi subjekte të mëdha, konkretisht tek hidrokarburet, në fushën e ndërtimit dhe tregtia e mallrave të aksizës. Papunësia në vend ka pësuar rënje në 11.5%, këtë e bën të ditur Ministria e Financave, sipas së cilës ky është niveli më i ulët historik. Lajmi mirë për ekonominë. Nis kështu njoftimi i Ministrisë së Financave, e cila shpërndau për mediat të dhënat e anketës 3 mujore të forcave të punës, publikuar nga Instituti i Statistikave. Bëhet fjalë për rënjen e papunësisë në vend në 11.5%, niveli më i ulët historik, theksojnë financat. Krahasuar me 3 mujorin e 2 të vitit 2018, shkalla e zyrtare e papunësisë u ul me 0.9%, ndërsa në 3 mujorin e parë të 2019-s, rënja vlerësohet me 0.6%. Nga muaji prill deri në qershor të këtij viti, 61.4% e personave nga 15 deri në 64 vjeç kanë gjetur një punë.
3,4% më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë dhe 2,1% më tepër se 3 muajt e parë të vitit. Shifra, sipas ministrisë, është ndër më të lartat në rajon dhe për këtë, Shqipëria është vlerësuar nga Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Komisioni Evropian. Rritja e të punësimit ka mbatur sektorët e bujqësisë, tregtisë, shërbimet mbështetëse, aktiviteti informatik dhe telekomunikacioni, tendencë rënje, po shfaq dhe papunësia tek të rinjt. Ministria e Financave thotë se raporti i publikuar nga Instat tregon efektivitetin e politikave të ndërmarra nga qeveria, që shkon në favor të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik dhe nxitjes së punësimit. Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka çelur garën për 74 vende të lira pune. Hapjen e konkursit e njoftoi drejtori i Kadastrës Artan Lame, i cili u bëri thirrje politikanëve të mos ndërhyjnë për të punësuar të afërmit e tyre. Një valë shkarkimesh pritet të përfshijë Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Artan Lame doli personalisht për të njoftuar 2 sfidat kryesore të institucionit që drejton. Njëra prej tyre është ngritja e nivelit profesional të punonjësve. Sot agjencia ka rreth 400 juristë të gjitha shkollimeve, që nga ata me shkollat mbaruara jashtë e deri te ata me pasqyra me xhamllëqe. Dhe me gjitha juristë, i vetmi rezultat që ka qënë në këto 20 sa vjet ka qënë hapja mirë e gjyqeve për çështje pronësie me pasojat e trishta që i din të gjithë. Por ka dhe më se juristët pasi gjenden pafund ekonomist, biolog, historian, sociolog, psikolog, e ku di unë çfarë tjetër duke lënë në minorancë profesionet bazë të kadastrës. Rishikimi i hartave të pronave me probleme në të gjithë vendin është sfida tjetër e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Kjo, sipas Lames, kthen në domosdoshmëri tërheqjen e profesionistëve të fushës, prandaj si drejtuesi i agjencisë, hapi garën për punësimin e 74 specialistëve. Inxhinier ndërtimi, arkitektur, urbanistik, geoinformatik, geodezi, topografi. Saktësoj jo punonjës me kontratë, por punonjës në strukturë. Bashkë me thirrjen drejtuar të rinjve për të konkuruar, drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës kishte një apel dhe për familjarët, miqt, të njohurit, deputetët dhe ministrat. Ju lutem mos më ndërhyni për punësime. Shteti shqiptar, kadastra shqiptare dhe unë duam profesionist jo miq. O më thoni të bëj kadastrën, o më thoni të bëj qokat dhe miqt. Të dyja bashk nuk mund të bëhen. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar si çdo të mërkur takimin me një grup qytetarësh që kanë gjetur zgjidhje duke u ankuar për administratën tek portali i bashkëqeverisjes. Ky qytetar shkodran kishte dështuar të merrte shërbim në zyrët e kadastrës. Ndaj, siç kishte dëgjuar në televizor nga kryeministri, ju drejtua portalit të bashkëqeverisjes. E për t'i treguar Edi Ramës se zyrtarët parazitar mund t'i kalbin shtetin, i dha këtë shembull. Sa do i fort tjetë këto, që ose këto bubrejse nuk do të shduken i formë ose një tjetër, këto përse i do të metet i gërën. Kështë që uroj që këto loj bubrejsesh, këto ushunjze ose shushunja, tjenë sa më të pakta edhe të mund të shtypen. Kryeministri i tregoi më njëherë se ai nuk po i toleron të parazitët e administratës së tij. Ti je sigur që unë s'kam pas nevojë me ul në një stol për të pa çfarë po bëjnë bubrezat nga poshtë, se rrin këmbë dhe i shoh bubrezat ul që gryn, po megjithatë kjo kërkon durim të madh, kërkon vullnet, kërkon kohë dhe sigurisht kërkon sisteme. Dhe platforma është një nga ato sisteme që i mpin buburrecat edhe disa prej tyre edhe i shtyp. Së fundmi në platformë është përfshirë dhe një rubrike veçantë për biznesin, për t'u dhënë mundësi atyre që merren me biznes të Shqipëri të kenë një akses të menjëhershëm në qeveri për çdo problem që hasin me administratën. Sipas kryeministrit, deri më tani portali Shqipëria që duam.al ka pranuar 51.000 ankesa. Një nënë e re në maternitetin e Librazhdit, e cila ka lindur trinjak përmes 2 operacioneve të vështira, është ndihmuar me gjak nga infermierja e spitalit që i ka shpëtuar jetën.
Alfonie Çota sapo ka sjell në jetë 3 fëmijë, 2 djem dhe 1 vajzë. Nëna i është nënshtruar 2 operacioneve në Spitalin Ginekologjik Fadil Sinani, në Librazh, të cilat kanë zgjatur mbi 6 orë. Për shkak të hemorragjisë ajo rrezikonte jetën, por infermierja Sadeta Anastasi dhuroi gjak duke i shpëtuar jetën. Alfonia së bashku me bebet gëzojnë shëndet të plot. Natë që vajtën në operim, kujtimi kishte shumë frikë. Thoshte mund të lindesh dhe vetë, njëri ishte mrapsh. Të fos thoshte në salla operimit, prap kishte frikë. Dhe kështu kurse gjak shtiu vllai, çuni kunatës edhe Sadetja. Femierja. Unë jam shumë i lumtur si gjyshi i fëmijëve, që goca ime ka bërë 3 jak dhe jam shumë i gëzueshëm. I femierët, Sadetja dhe gjithë ata stafi drejtues, jemi shumë të kënaqur që kanë bërë pamundën shpëtimin e gocës teme atë natë se do kishte ndërru jetë. Ndihet e lumtur për ardhjen në jetë të 3 fëmijëve të saj, por është e shqetësuar për rritjen e tyre. Bashorti i saj punon emigrant në Greqi dhe her pas here sjell të ardhura, por jo të mjaftueshme për të mbajtur familjen dhe trenjakët. Ato do fillojnë të rritet tani do lëvizin. A marrin këtu me krevat ata edhe mami edhe fëmit? Ne jemi 8 vetu me 40 metra katror. Çifti ka 2 vajza, 9 dhe 5 vjeçe. Tani familjes i janë shtuar dhe trenjakët Ambla, Elisianoja dhe Damiani. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu bëri thirrje prindërve të vaksinojnë fëmijët për të parandaluar sëmundjet infektive. Nga leva një fjerit, ministrja tha se një plan masash është shtrirë në të gjithë vendin. Nëse fëmia nuk ka kryer vaksinat, nuk do të pranohet në çerdhe apo kopësht. Drejtoritë e Shëndetit Publik ka nisur verifikimin e kartelave shëndetësore, ndërsa Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, nga leva një fjerit, i drejton një thirrje prindërve, edukatorëve dhe mësuesve. Ftojmë të gjithë prindit, por mbi të gjitha mësuesit, edukatorët të jenë të vëmendshëm në depozitimin e kartelave të vaksinimit për të verifikuar ato fëmijë. Sot neve jemi këtu në Levan dhe këtu janë identifikuar në sajt të këtij plani masash dhe në sajt verifikimit të bërë deri në këtë javë fëmijë të cilët nuk kishin kryer sipas rregullit të gjithë kalendarin e vaksinimit. Për të pasur mbulesa më të madhe e vaksinimit të popullsisë, Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh se një plan masash po zbatohet në të gjithë vendin. Konvikti të studentëve në Gjirokastër është ndërprer furnizimi me ujë për shkak të borxheve që kjo drejtori ka ndaj ujësjellësit. Borxhet e grumbulluara prej vitesh nga ndërmarrja e trajtimit studentor në Gjirokastër kanë detyruar ujësjellësin në këtë qytet që të ndërpres furnizimin me ujë të pijshëm. Drejtoresha e konviktit Doriana Demo thotë se ka paditur në gjykatën e Gjirokastrës për arsin e saj. Si administratore kam njoftuar Këshillin Mbikëqyrës, kam ngritur padim në prokurori, jo vetëm prej meje, por edhe nga Drejtoria e Inspektimit Financiar, për gjithë me keq menaxhimin e fondeve që është bërë në shoqëri, janë çuar dokumentat, janë hapur çështjet penale, ne jemi gati për të dalë në gjyq, e para për të marrë ato lek që nuk janë paguar ndaj këtyre furnitorëve, ujësjellësit dhe OSHE-s, e dyta për të nxjerrë fajtorët që çdo kush të veprojë dhe të marrë përgjegjësinë. Demo ka informuar edhe Ministrinë e Arsimit për mungesën e ujit të pijshëm, pasi për një muaj fillon viti i ri akademik. Nuk kam munguar korrespondenca me Ministrinë e Arsimit, që unë kam bërë prezente dhe presionin që kam pasur nga këto dy kompani, OSHE-ja dhe ujësjellësi. Shkresa e fundit ka qenë datën 2 shtator, unë kam vënë para faktit të kryer që brenda javës mua do më pritej furnizimi me ujë. Pres nga momenti në moment që ata të më japin zgjidhjen, sepse unë jam në kohë punimesh, për gati një muaj fillon edhe shkolla, kështu që jemi para një fakti që ne nuk kemi gati ambajmë. Kjo drejtori është debitore edhe pranë OSHE-s. Situata me ujin e pijshëm rëndohet akoma më shumë në një kohë kur konvikti do të presë një numër më të madh studentësh se vitin e kaluar. Në prag të fillimit të vitit të ri shkollor, Ministri i Arsimit, Sportit dhe Rinisë Besa Shahini ka kërkuar përgjegjësve zyrave arsimore në të gjithë vendin përgjegjëshmëri maksimale për konsolidimin e reformës në mësuesi. Shahini theksoi si një ndër objektivat madhor të institucionit që drejton punësimin e mësuesve me më të mirë, ndërkohë bëri të ditur se në portalin Mësues për Shqipërinë janë publikuar rezultatet provizore. Rezultatet përfundimtare sipas ministres do të jenë gati në 16 shtator. Në gjithë sistemin 9 vjeçar nxënës dhe mësues këtë vit do të
punojnë me kurikula dhe tekste të reja shkollore. Sipërmarrja, rinia dhe kultura do t'jenë tre shtyllat e bashkëpunimit mes Tiranës dhe Pragës. Kryebashkiaku Erion Velia i foli gjatë një vizite në Çeki për të përbashkëtat që kanë Praga dhe Tirana dhe për përvojat që mund të shkëmbejnë. Tirana dhe Praga do të rrisin bashkëpunimin mes tyre duke u fokusuar kryesisht në fushën e sipërmarrjes, rinisë dhe të kulturës. Detajet për këtë bashkëpunim i bëri të ditura kryebashkiaku Erion Veliaj, i cili ndodhet në një vizitë 2 ditore në Çeki. Jam shumë i lumtur sot që jemi në Prag, edhe me kryetarin e bashkisë patëm një mundësi fantastike për të folur për gjithë urat e bashkëpunimit mes Tiranës dhe Pragës. Kemi shumë studentë të rinj, të vjetër, edhe një qytet me përmasa sa Tiranës, edhe me një histori fantastike, edhe të epokës së lashtë, po edhe të periudhës postkomuniste. Dhe unë besoj që një nga gjërat që mund të mësojmë nga bashkëpunimi me Pragën ka të bëjë me gjithë kulturën e startupeve, me gjithë fokusin që është vënë tek rinia sipërmarrëse, tek rinia që prodhon, tek rinia që zhvillon ekonomi. Ai shtoi se Praga dhe Tirana kanë mundësi të shkëmbejnë përvojat e suksesshme që kanë zbatuar edhe në fushën e politikave mjedisore. Në shumë prej këtyre fushave, dhe teksa Tirana kandidon për të qenë kryeqyteti evropian i rinisë për vitin 2022, ne kemi shumë për të mësuar nga Praga dhe duhet ta falenderoj shumë kryetarin e bashkisë për mikpritjen, edhe ambasadorët e mrekullueshëm që janë një urë konstante midis Tiranës dhe Pragës. Edhe besoj që ashtu si dy qeverit tona ka një marrëdhënie të shkëlqyer, edhe marrëdhënia mes kryeministrave, ministrave të jashtëm, parlamenteve tanë, besoj që qytetet janë diplomacitë e reja. Gjatë vizitës në Çeki, Veliaj do të marrë pjesë në forumin e 27 ekonomik dhe mjedisor të OSBE-s. Ndalemi në rajon, Çekia do të shqyrtoj brenda një muaji tërheqjen e njohjes për pavarësinë e Kosovës. Paralajmërimi është bërë në Beograd nga presidenti ček Zeman. Gjatë takimit me homologun serb Vučić, ai nuk nguroi të shprehet se nuk i pëlqen Kosova. Avioni presidentit të Çekis Miloš Zeman arrin në kryeqytetin serb. Pritje veçantë është rezervuar mikut nga Praga, edhe pas zbritur mirë ka konfirmuar dyshimet e një pjesë të politikës çeke për pavarësinë e Kosovës. Fjalët e tij të para në aeroport e tregojnë këtë. Është kënaqësi të jem këtu pasi e dua popullin serb dhe Serbinë. Nuk më pëlqen Kosova. Presidenti çek ndonë se nuk ka shumë rol ekzekutiv kur ka arritur në pallatin e Serbisë, ka thënë se brenda një muaji do të shtrojë çështjen nëse mund të tërhiqet njohja e pavarësisë së Kosovës. Pas takimeve me homologun e tij Aleksandar Vučić, Zeman ka hedhur kritika të ashpra në drejtim të Prishtinës. Unë nuk jam diktator, por do të nxjerr para Këshillit dhe do të pyes nëse është e mundur që të tërhiqet njohja. Ministri i Mbrojtjes Metnar ka deklaruar se njohja e Kosovës ka qenë gabim. Besoj se ai do të më mbështesë. Ai është shprehur kundër integrimit të Kosovës dhe ka etiketuar liderët e saj si kriminal. Gjykata e Hagës para ca kohësh ka publikuar lajmin ku ka tërhequr vërejtjen lidhur me krimet e luftës të përfaqësuesve të Kosovës. Për këtë ka dhënë ndërheqjen edhe kryeministri, mendim personal, por shteti të cilin e udhëheqin kriminalet e luftës nuk do të duhej të ishte në familjen e shteteve europiane. Presidenti serb Vučić e ka falendëruar për qëndrimin e tij ndaj Kosovës. Zeman është i njohur në Çeki si politikan që ka qenë kundër komunizmit, por edhe si autor i ndasisë në shoqëri dhe si islamofob. Idro Seferi, ABC News, Beograd. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka anuluar pjesëmarrjen në samitin e Vishegradit të Ballkanit Perëndimor që zhvillohet ditën e enjte në Prag. Lajmi është konfirmuar për ABC News nga burime pranë qeverisë së Kosovës. Ditën në vazhdim përfaqësues të këtij institucioni do dalin me deklaratë zyrtare ku edhe do të tregojnë arsyet e anullimit të pjesëmarrjes së Haradinajt në këtë samit. Burimet japin si shkak për këtë anulim angazhimet e kryeministrit. Por motivet reale të bojkotit dyshohet se janë bërë deklaratat e presidentit ček Miloš Zeman Beograd se do të shikonte mundësim për tërheqjen e njohjes së pavarësisë së Kosovës. Ndërkohë bojkoti është konfirmuar edhe nga zëdhënësia e qeverisë çeke e cituar nga mediat vendase. Në Maqedoninë e Veriut, takimi mes kryeministrit Zaev dhe kreut të partisë më të madhe opozitare në vend Mickoskaj për ligjin për prokurorin speciale nuk ka dhënë asnjë rezultat.
Pas më shumë se 8 orë diskutim, pushteti dhe opozita kumtuan se marrëveshje nuk ka. Kryeministri Zoran Zaev ka propozuar që të formohet prokurori e veçantë, që do të jetë në të njëjtin nivel si ajo për krim të organizuar, që do të hetojë korrupsionin e lartë. Shefi i kësaj prokurorie të jetë i propozuar nga opozita, por problemi ka qenë në kërkesën e opozitës, të cilët kanë kërkuar që të gjitha lëndët e PSP-s të kalojnë tek kjo prokurori. Celosno, sprotivno në principot në pravdata. Krejtësisht në kundërshtim me parimet e sundimit të së drejtës, kërkonin që të gjitha lëndët e hapura deri më 30 qershor 2017 t'i marrë prokurori që ata do të zgjidhnin. E dihet pse, që më pas lëndët të anulohen dhe të shkatrohen. Kërkonin që me ligj të ndalohen të gjitha hetimet për të gjitha lëndët të hapura pas 30 qershorit. Respektivisht kërkonin që mos të precizohet qartë në ligj se çfarë do të ndodhë me ato lëndë që janë në fazën parahetimore apo hetimore. Zaev siguroi se të gjitha lëndët e PSP-s janë të sigurta, për shkak se po transferohen në prokurori publike, e më pas kryeprokurori Jovevski do t'i shpërndaj tek prokurorët përkatës. Nga opozita thonë se e papranueshme ka qenë kërkesa e kryeministrit që prokurorët e speciales të transferohen tek prokuroria e re. Kryetari VMRO DPMN-s Kristian Mickovski tha se Zaev praktikisht ka propozuar prokurori speciale të re. Ponudata në Zaev beshe, novo sejo. Zoran Zaevi propozoi formimin e një prokurorie për ndjekjen e korrupsionit të lartë, që do të ishte në nivel të njëjtë sikurse prokuroria për krim të organizuar dhe korrupsion, kurse prokurorin ta propozoi opozita. Këto 10 ndihmës të Katica Janevës së bashku me rastet e prokurorisë speciale publike të inkorporohen në këtë institucion, pa u respektuar ligji për prokurori, ku Këshilli i përcakton prokurorët. Këtu nuk është edhe fundi definitiv i bisedimeve, thonë të dyja palët. Nëse propozohet ndonjë zgjidhje kreative, ata do të ulen sërish të bisedojnë. Mickovski prezantoi edhe disa dokumente, që ai thotë se janë dokumente nga ekspertiza për rastin Zhvatja, e ku përmenden edhe funksionar të pushtetit. Ai tha se do ta përcjellin situatën dhe nuk hedhin poshtë mundësinë që t'i publikojnë. Pas dështimit të takimit mes kryeministrit dhe liderit opozitës, Partia Aleanca Shqiptare dhe Lëvizja Besa deklarojnë se në krye të prokurorisë speciale duhet të vendosen zyrtar të huaj, ndërsa për BDI-n shanset për një marrëveshje opozit nuk kanë shtruar krejtësisht. Aleanca për Shqiptarët ka reaguar për shkak se si parti politike nuk ka qenë ftuar në takimin e liderëve, siç kanë thënë nga kjo parti në takime të këtilla, duhet të marrin pjesë liderët e 4 partive më të mëdha politike në vend. Kreu i kësaj partie Zjadin Sela ka thënë se është e papranueshme sjellja e VMRO DPMN-s, LSDM-s dhe BDI-s lidhur me amendamentet për ligjin e prokurorisë publike. Tham që nuk pranojmë as një marrëveshje që arrin 2 subjekte politike, sepse ne kemi autonominë tonë si subjekt politik. Dhe në qoftë se BDI-a BDI-n e përfaqëson atje, nuk e di tash, a kryeministri apo ish partia e tij partnere, që është VMRO-ja, nuk na përfaqëson asnjë nga këto 2 subjekte politike. Apo. Dhe në qoftë se dikush don që nëpërmjet nesh të ndërtojë shtet të së drejtës, do ndërtojmë shtet të së drejtës. Dhe jo kalkulime për të amnestuar ndonjë politikan të para 15 vitesh ose të 10 vitesh të subjektit politik aktual në qeveri, ose kalkulime tipit për të amnestuar ndonjë ministër ose ish funksioner të regjimit të kaluar, por për ndërtuar shtet të së drejtës. Nga ana tjetër, kreu i Lëvizjes Besa Bilal Kasami, duke komentuar dështimin e takimit të liderëve Zaev e Mickovski, thotë se për sistem të pavarur gjyqësor nuk mund të vendosin ata që i ikin drejtësisë. Është e papranueshme që për drejtësinë dhe shtetin e së drejtës të negociojnë pikrisht ata të cilët i ikin drejtësisë apo mundohen të gjejnë zbrastira për të shpëtuar nga përdjekja për krimet e bëra. Takimi i liderëve mes LSDM dhe VMRO DPMN-s nuk mund të jetë takim që do të funksionalizoj shtetin e së drejtës. Por nga BDI thonë se dallimet partijake për ligjin për prokurorinë publike nuk janë të pakapërcyeshme. Momentot e nepoftorliv. Momenti është i papërsëritshëm. Liderët politik i dinë pritjet e qytetarëve dhe do të përgjigjen në mënyrë adekuate këtyre pritjeve dhe do t'i tejkalojnë pozicionet fillestare që të arrijnë kompromis ditëve në vijim. 2 partitë opozitare shqiptare, Aleanca për Shqiptarët dhe Lëvizja Besa, angazhohen që me prokurorinë speciale të udhëheqë një prokuror i huaj nga vendet e Bashkimit Evropian ose nga SBA-t.
Skulptori Arben Bajo ka gdhendur në përjetësi skulpturën e legjendës së muzikës shqiptare Vachezela. Ju lën shoqërinë e këtij materiali bashkë do ndajemi këtu. Mirupafshim. Një çast i kapur nga interpretimi i këngëtares legjend, Vachezela, të këngës Moje bukura Shqipëri. Ka impresionuar artistin Arben Bajo për përjetësimin e saj në skulpturë. Më tepër momentit që ajo ka kënduar atë këngën, që është një këngë lirike, sa i ndaj edhe tek portreti sa e munduar të kapë çik buzëqeshin dhe atë përveç asaj këngës që një këngë shumë e bukur që flet për diasporën tonë. Dhe melankolisë. Ka një patjetër, ka dhe një përveç se një trishtimi, ka dhe një entuziazëm shumë të pak të brendshëm, si ajo vetë si këngëtare ka pas atë ekspresionin shumë të fuqishëm si personazh. Iniciativa për realizimin e kësaj vepre ishte e këngëtarit lushnjar Luan Manahasa. Isha betuar Zotit që unë një ditë të ta bëj Vaçezelën të kthej një monument përjetshëm. Dhe mas janë 2 vjetësh përpjekje ne arritëm ta realizonim Vaçën duke në mbështetur Bashkia e Qytetit Lushnjë. Bajo ka jetuar gjatë me Vaçezelën në studio këto kohë, deri në realizimin final të kësaj vepre, për të cilën ndihet mirë që u besua atij. Ajo këngë pëlqente shumë. Dhe ai pozicion. Sigurisht, ajo mund të bëhet në shumë versione. Unë përzgjodha këtë. Dhe besoj se është një moment që të gjithë shqiptarët e mbajnë mend. Duhet të ketë nga daljet e fundit të saj, me sa mbaj mendun. Sepse ka dhe opsione që mund të bëja dhe më të re dhe në moshë më të re, por doja që të kapja gjithë fazmën e njerëzve që e kanë njohur, që e kanë parë këtë personazh. Ajo është një legjendë e muzikës sonë. Përveç shihimit të muzikës së saj në sfond, për derdhjen në bronz të skulpturës së Vaçezelës 2 metra të gjatë, ai është konsultuar me këngëtar të kohës. Skulptori thot se në ndim i kanë ardhur dhe kujtimet të teatrit. Koincidencë, i mate ka pas shoqe klase Vaçezelën, e thoshte që në gjimnaz, që kur e qenë bashk, ajo këndon gjithkohës me kitarë. Në aspektin artistik i ka qëndruar besnik skulpturës realiste, pasi figurat të mëdha, sipas tij, nuk kanë kuptim në abstraksion. Figurat historike unë mendoj se në tërë botën, në tërë historinë e skulpturës janë trajtuar në mënyrë realiste. Do të ishte për mua një marrëzi që kur flasim për një person konkret ti të bësh një gjë abstrakte. Legjenda e muzikës shqiptare, e cila krijoi epokën e saj mitike, Vaçezela, është realizuar nga skulptori Arben Bajo. Kjo skulptur parku do qëndroj në vendlindjen e këngëtares Lushnjë. Parku është menduar të ketë formën e skenës, ku njerëzit të këndojnë së bashku me të.